dublave, fal iniciativës së Indira Cana, e cila tash 6 muaj ka filluar me personalizimin e librave për fëmijë. Indira, ne kemi gati, kështu që më njëherë ftojmë në studio. Mirë se vjen. Mirëmëngjesi, mirë se erdhe. Mirëmëngjesi, mirë se u gjej. Mersi që të kemi sot këtu. Edhe imja gjithashtu. Si janë nisë ditën, si janë mëngjeset fillimisht? Shumë zakonshme rutinë. Mirë. Na vjen mirë që këtu për të folur pak për të nismën tënde. Për këtë libra të cilat fëmijët po ashtu mund të jenë personazhe kryesore apo jo, sidomos pjesa e fëmijëve, siç e thash, e kanë imagjinatën e zhvilluar. Si nisi e gjitha? E gjitha, ideja ka qenë më herët, po disa herë të finalizimi ka pasur ndryshime. Libri ka të bëj me personalizime dhe është me alfabet, ku fëmiju gjatë, gjithë shkronjë njëftot me një kafshë të re, dhe e mira e këti libri është që fëmiju është personazhi kryesor i librit. Këtë rast Amari është ndonjë fëmi që e një? Amari, në fillim, unë kam dy fëmijë, një vajzë dhe një djalë, tash nuk doj shami personalizu me emrin as njërit, po të e bëllë lektorimin, ishme me bashurtin edhe piftojnë atë mitë, hajde adin shikoni punimit që i kemë bë, kur djalë, shefe dhe thëtë pëse me emën tjetër, ti më ke thonë që mu më dorë masë shumë, ti thash, okej. Imbeti hatri, a? O dasht komplet me ndryshuen emrin edhe fotët për një fjallë djallit. Kështu që thasht e kom personalizu në emën djallit. Amari është djallim. E ke bërë në emër djallit, edhe duke shumë bukur në fakt, edhe kopertina, po me ndja edhe historia më brenda. A shkoj shumë kohë, gjërsa u përgati, gjërsa u kryuan atë storje? Po, mi ka marrë, me thonë, gati 8 muaj deri të finalizimi. Kopertinat e ombu, kopertina me plastifikume, kualiteti litrës, këm dosht me qenë pak ma i lartë, se këtë liber, në këm dosht me mbet vetëm një liber, e më thonë femiju, shkronjat edhe me mbet që aty në vitrim, po këm pas qef me mbet një liber elegant, edhe me femiju, me përgjësar që ta shumë e pas një emocion, se brenda këti libri, femiju përjeton një avantur, ku në gjdo shkrujnë, takon një kofsh, mëson për mes asaj kofshe, mëson edhe shkrujnjen, për shambull A ose B ose më basë si cilës shkrujnë, femiju bëhet personazhi kryesor. Sa e shijoj Amari këtë aventur? Sa e gjeti vetën në të cilin prej storjeve që është përshkru në liber? Muj me thonë që edhe Amari ka qenë kryesori që unë e kum bo librin me alfabet edhe me kofsh, sepse Amari në klasën e pare kom zbëllu që është me disleksi, edhe personat me disleksi kanë problem në nëzanjen e mësimit edhe për shambull truni i thot shkronje B, kurse syri i thot jo shkronja D, edhe ata bin kundërshte me vetën, edhe fëmiju më kur të shofin ilustrimet, më bas ilustrimet ose më bas kofshet për shambull e shef shkronjen, e shef Ariu, në thot, o, Ariu, atin, e mban men, mbas një karakteri. E, kuptoj, pra, kjo ndimon edhe ati, le themi që ti mëso, se ti perceptoj edhe më mirë, më qarë gjërat, apo jo? Po, edhe ti shikojnë, në fakt. Më përgjësi unë me disleksin, nuk më pas një orime, heret është, Amari pikrisht të bosh kaktore që uneve që e njëf, Amari ka kalu disleksin, tash nuk ka problem. A, tash nuk ka problem. Na vjen mirë për të, edhe është një gjë e mirë kjo që të paktën edhe një vepër e jotja ka ndimuar përveç punës e mjekve, apo ja? Po. Ndërko fëmijët e tjerë, si mund bënd pjesë e këti libri, apo si mund bënd pjesë e aventurave të? Si gjdo fëmi, së kjo libër i dedikohet fëmive që startojnë me njëftime, e shuhem nga mosha 3 vjetë deri tek mosha 7 vjetë, veç para filor tash veç pi pregadisin, fëmijët pi njëftojnë me shkronja, pra kjo libër mujnë me porosit gjdo fëmi që dëshiran ose shprej dëshirë për më mësu shkronjat edhe para shkollorve që është e obligushme, po përpos që mësën shkronjat e përjeton edhe një avantur të e për të mirë se është personazhi kryesor edhe jetë një kujtim shumë i mirë. Dere më tash, ka pas prindër që e kanë marë për fëmijët e tyre dhe cilat kanë qenë për shtypjet e tyre? Po, mu më bën shumë, ose të ndrejtën mu më pëlqen shumë se pëlqet shumë nga psikolog të logoped dhe mësusit shumë. Ata që veç, ja, dinë rëndësien e këti librit edhe ideja se si
ka ardhë tek ky libër ose tek finalizimi i këtij libri, kështu që çdo kush që e merr edhe shfleton, shef se kjo është libri është me prallla. Nuk është vetëm në i tregim, po është prall. Janë prallla, po. Dhe prallat janë gjithmonë interesante. Se mundesh me prall më. Patjetër. Një ditë e bën veten princ, një ditë bësh. Një ditë nuk je aty, je jashtë pronit komplete. Po se një ditë fëmijë, po një ditë fëmijë shkon në pyll, ditën tjetër ka një aventurë tjetër që takohet me elefantin në xhungël, kështu që aventura ndryshme. Ka të ndryshme. A Mari është libri i parë, po do të ketë libra të tjerë në pas edhe kërkesave pse ju nga njerëzit? Po, ku mbon edhe libra të tjerë të personalizuar, këto e kanë vetëm si muster. Shumë u prit mirë edhe kështu që fëmijët pedojnë librin, përpozë që pe shofin një kafsh në foton tjetër se libri i mbon 6 foto këtu. Jo në çdo faqe, në çdo shkruaj nuk më dosht ashtu me ja hupë dhe kështu që masi kalojnë monotoni pak, edhe unë tek u kshna këtu. Okej. Ndërkohë, gjithë ata që porosisin emrin, mendoj këtë libër mund t'ja ndrojnë emrin apo jo? Ndrohen edhe fotot, ndrohet edhe gjithçka. Edhe fotot edhe emri, po mund. Ja, mund diçka personalizuar. Patjetër. Ne i kemi edhe në ekran aty mbrapa, po edhe mund ta shpjegoj. Po, e kemi gjatë gjithkohës. Dalin vazhdimisht, kështu që i kemi ata fotografit. A mund ta bëjnë edhe triturit këtë, se për shembull ardhi aty, s'është keq dalë. Nuk di nëse ki i dëshirë, pse jo. Kam dhe kemi si ardhi më son, ardhi më son alfabetin dhe kafshët. Po, themi pak më vonë. Disa njerëzve ju duhet alfabeti edhe në këtë kohë, kështu që është mirë me imi mësu. Mirë, cilat janë ato planet për të ardhme? Në do tjetë për shemë një liber sërish në këtë forma, apo mund të di diçka tjetër? Unë jam edhe pjesë dhe disa organizatave dhe takimin që e kom, më thonë, partneren që e kom pasën, bashkë partneren, këtë liber që më kanë dimu shumë, Palestina Qavolle, e kom njëftu në organizatët NGO Lady, tash me ta e kem planet një liber tjetër, ai liber do jetë vetëm për fëmit nga gërbeti. Po më shumë detaje nuk po. Okej, në rregull. Pra, pra me motive kombëtare. Me motive kombëtare. Okej, një temë ndryshe. Ke ndryshe me këtë. Ai nuk do personalizohet. Nuk do personalizohet, do të jetë kështu i përgjithshëm. Do të jetë për gjithë fëmijët. Ndërkohë ky libër mund të shkojë vetëm me porosi apo mendon që ta shpërndash për shembull në masë më të madhe në për librari ose. Ai unë mina me personalizim, fal. Boj produkte personalizuame, kështu që këto do e lë vetëm si një libër i personalizuar, nuk do bëj. Nuk do ketë një shpërndarje. Jo, absolut. Gjithë ata që janë të interesuar, po besoj që munden me të kontaktu përmes rrjeteve sociale, apo jo, atë munden me u qas. I kam faqet edhe kështu, edhe logoshifet. Mrapa është Indira. Po. Bonë amnin të. Indira, ne urojmë shumë që shkoj sa më mbarë dhe normalisht që sa më të e për fri fmi të përfshien në këtë aventur që është aty në atë liber, por e ta kënë të personalizuar. Faleminderit shumë që ishë. Faleminderit shumë e dashë, është të knaci. Nuk do t'indahem i fëmijeve, sepse pas kësaj bisedë do ndjekim rubriken e Beatrisës në imaginatën e fëmijeve.